Një princesh viziton Shqiprinë me funksionin human për të ndihmuar fëmijët dhe shkollat shqiptare. Princesha Camilla nga urdhri i Shenjt Konstantiniano dhe buri i saj Princ Carlo di Bourbone kanë qenë sot në ditën e dytë të vizitës së tyre në Shqipëri në takime me përfaqësues të biznesit dhe jetës shqiptare. Pasi ka dhuruar një shumë simbolike në përmjet UNICEF-it dhe pajime për shkollat shqiptare, konkretisht në shtëpinë e fëmijës Zyber Halluni dhe në gjimnazin Arben Bruci këtu në Tiranë, Princesha Camilla, e cila ka folur për kamerën tonë, thotë se është hera e parë që vjen në Shqipëri. E kam njohur realitetin shqiptar në përmjet gazetave, medias dhe vendosa së bashku me bashkëshortin tim që në përmjet urdrit të Shenjt Konstantiniano dhe UNICEF-it të ndimojmë Shqiprinë. Natyra juaj është shumë e bukur, por ekonomia është e dobët. Do të vim sërish në Shqipëri, thot Princesha Camilla, duke u përçuar të gjithë shqiptarve mesazhin që mos ta lënë Shqiprinë, sepse është vendi i tyre, shtëpia e tyre, jeta e tyre.